Dhe me që po flasim për kuzhinën e po ma qiftin të anezë që po munduhet në atë formë, pra në formë virtuale të mbaj kontaktin me klientelin e vetë, mandej në Itali, njerëzit që po kam problem, do shtë edhe për ushqimet, jo problem, sepse nuk është tuk e uhetuar problemi, por nuk po mund të apunojnë pra token, serat e tyre. Edhe ka dhe plës shqiptarë, që sidomos shqiptarët në Gjermani, për shembull janë të njohur për gastronomi, për restoranet, fantastike që i kanë, edhe njërin prej këtyre pronarëve, tash ne e kemi në komunikim të drejt për drejt, është Remzi Rashica, Remo. Remos restoranet janë disa, është në fakt një zinxhir i lokaleve, restoranave që i menaxhon zoti Rashica. Remo, mirë mëngjesi, përshëndetje. Mirë mëngjesi, përshëndetje. Mirë mëngjesi, Agron, mirë mëngjesi, përshëndetje. Edhe Delfina është me mu. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. E dim që është shumë e vështirë jo vetëm për juve, po për gjithë popullatën e botës, tashmë jemi të barabartë në të gjitha vendet, përsa i përket këtyre bizneseve që drejtohen, është më së vështiri. Si po e përballoni këtë situatë, zotëri Remzi? Më falë, Remo, në quëm Remzi, po quëm Remo. Po mirë, mendoj që jemi të përballu shumë mirë, është falë organizatës mirë, qeverisë gjermane, jemi të kalu mirë, jemi të përmbajt mirë, është si gjithë botat jemi të izolun, edhe të shfrytëzojmë këtë izolimin të punojna për home office, për shtëpisë. Në fakt, disa punë është male të bënë për shtëpisë, Remo. Disa tjera normalisht i kanë specifikat, i kanë vështirësit e veta. Si e për shtati? Aktualisht me këtë punë në gjithë? Unë më thonë drejtë një përshtatë shumë mirë me familjen time, me kompanjin time, sepse neve kemi, dhe më thonë, një zinxhir restorantësh, qëtu në pikat ndryshme të qyteteve gjermane. Me 17 mars kemi marrë, dhe më thonë, atë informacionin për qeverisë gjermane që duhet të mbyllim restorantët, edhe i kemi mbyllë si gjithë tjetë. Është edhe mirë se me atë punë, dhe më thonë, i shpëtojmë edhe punëtorët, prej një fiktimi që është shumë njerë për njerë, dhe më thonë, i pa fami, pa dukshëm, edhe jemi të shfrytëzu, të është të punën të punue, të zhvillu punën për shtëpisë, mendoj që të i fundi i marsit do të ndryshojnë sanit, do të i lirojnë nga dhe nga dalë, edhe kështu është. Remo, e keni mbyllë kështu plotësisht, apo vetëm me porosi mund të punoni? Vetëm me porosi, vetëm me porosi. E si po shkon kjo? A është ndoshta më e vështirë, si jeni mësuar kështu, apo është profitabile dhe kjo? Jo, është në rregull, është, dhe më thonë kjo është krejt botën, është kjo sistem, dhe më thonë kjo rast i ri që ka ndodhë, kjo përfasi, edhe jemi të punu veç me delivery dhe mendoj që është këtu pak maljet në Gjermani, se është shteti Gjerman është, dhe më thonë, për të imbrojt bizneset, ka shpërnda dikon 550 miliard euro për bizneset këtu në Gjermani, se cilën, dhe më thonë, 235 miliard i ka nda drejt për drejt, i ka një mu kompanive të vogla që janë e FNR për me imbrojt për i shdukjes, edhe është nështë të frëneve pak malet këtu në Gjermani, onde mendoj që janë vendet tjera të kalu shumë ma keq. Në Gjermani e kalon një shembl me disiplin, dhe më thonë popli Gjerman me disiplin shumë të lartë që aftu përmbaj si janë tyje me gjuhë kohën e pandemis, edhe mendoj që është mirë që shku të nështë të njerë njerë. Remo, kur folim për këtë interviste, mund përqeju shumë optimizmi që ti e kishe, dhe më thonë, edhe më the që aktualisht për shumë dhjetë duke e shfrytëzuar, pra, po punon me dërgesa, në përshtëpit gjitha tyre që kanë nevojë dhe interes për ushqime që ju i bëni, mandej po punon për hapin e një lokali tri, mas pak, edhe the që thjesht duhet pas gjdo svide, pas gjdo vështirësie, ta shojmë si një mundësi për hapin e horizonteve treja. Qa nënkupton me këtën, në fakt unë e shofë, më thonë drejten, është faktisht të më thonë që është një virus që merë jeta njerëzve, spleqve, si do mos që janë me imunitet. Dabët, unë e shofë të nërë nësi shantë shumë madhe për neve, sepse shqiptarët janë në biznesin e gastronomisë, në biznesin e ndërtimit, janë kogja lider në Gjermoni, më ndoj. Edhe, unë e shofë të nësi një shantë madhe për neve në tardëmën, dhe më thonë,
më ekspandu edhe ma shpejt, vinë objekte, pika, treja, dhe më thonë që jenë tashtë të në ofruje tashtë. Onë në këtë kohë jem të punu për shtëpisë, kurse restorane jem, dhe më thonë, një për restoraneve jemi të e rëndërtu tre tashtë të e hapë mas kësaj krizës pandemisë, edhe onë i shokë të punë pak ma ndryshë, dhe më thonë, ma do të cjellë, fatkeshësht e që cjellë, dhe më thonë, vdekje këtë botë, kjo pandemi ka cjellë edhe do cjellë edhe sanat mira do cjellë, si që ka pastru klimen, si që mendoj që njerëzit do të vlerësohen shumë ma shumë të ardhmen, do të japin pak ma shumë vlerë, dhe më thonë, respekt edhe vlerë, se shumë kanë hukë me vitin e fundit, me vlerë, me asë gjësë ka qenë më mjafti mirë, dhe më thonë, do të ndryshojnë sanat, do cjellë edhe sanat mira kjo pandemi e virusit. Remo, flasim pak për restorantet që ju i drejtoni në Gjermani. Qëfar restoranet janë? Qëfar ufrojnë? Qëfar ushqimeve? Jënë restorante italiane, mediteran. Jënë restorante shumë ekskluzive në qytetet e bukura të Gjermanisë, në Frankfurt, Köln, Koblenz, në i vitë Westerwald, edhe në Tarme, dhe më thonë, edhe në qytetet tjera të ushtrimi pikat. Jënë restorante jashtëzakonisht shumë sukseshme, quen kretë Remos, një brand, një koncept gastronomi, edhe jemi shumë të nga që në vitin dhe funde, më thonë, jemi të ekspandu në hapa shumë të bukë, shumë të mire. I pesti po bëhet gati për të hapër së shpejtja? I pesti do të hapër së shpejtja, po. Në cilin qytet thellë një? Në qytetin në Düsseldorfit. A, në Düsseldorf. Atje s'ke qenë, atje s'je? Jo, jemi në Köln, jemi në Düsseldorf akume. Në Düsseldorf. Akoma, në fakt, Remo, apo e shë edhe nga aspekti financiar, për shumë si një humbje, se normalisht shtetit do ndimoj, nuk e di nëse do t'jen ndima, pa mundësi, ose pak thimë, apo do t'jen kredi, dëbuta, ma fatgjate që ju do t'jen të obliguar t'i këtheni për një periud kohore. Edhe sa po e shë, si me thonë, svidu se nga kjo aspekt, mos punën gjatë të tyre ditve? Shtetit Gjermanë, dhe më thonë, Agronsus Tregova ka dhonë një ndim për bizneset që i kanë 5 punëtor, ka dhonë 9.000 euro, bizneset që i kanë 15 punëtor, ka dhonë 14.500 euro, dhe bizneset që i kanë 25 punëtor, ka dhonë dikon 25.000 euro. Në shkojnë, në më thonë, në gjithme si biznesi malë, kemi në 100 punëtor kemi, kjo është një procedur tjetër, në më thonë, që dhe të vendosit në targë dhe të vendosit, alë kumë asë ka morë venditim shtetit Gjermanë për kompanit e mdoja, mojtë merë në kredit, shambull, po fatë mirësish që neve kemi punu, dhe më thonë, ekspanzion me vite, kemi kriju, dhe më thonë, edhe bukur mirë rezerva që mos më ngecë në këtë ko, pa e mendu që do vjenë në krisë në këtë moment, këtë kohë të tjilë, edhe mendoj që tashti, dhe më thonë, edhe definuat karakterin një kompanije, karakterin një njëri, në këtë kohë të vështirë, mi adalë, me i pasenet pozitivë në të armen, edhe kësmetë si të përfundon, mundë më më punua petë dhe është një shantë shumë më madhe për neve në tarënë, një shantë edhe mirë, së shumë pak ma, jo vetëm negativë, të shumë pak edhe pozitivë që është një shantë bukër, dhe më thamë për neve që është në tarënë, është ndryqu, është shkelqyja, mund më thamë, për kompaninë tonë, për biznesin tonë. E edhe një diska të në, po, po, remë më për këtë punë ndërtimit, ndërtimi e të punu, shqiptarën të punu, dhe më thamë, është edhe një seni mirë, dhe më thamë, fatmirësisht, unë jem kontakt zakonisht me unionën e biznesit që zotin Aznim Viqa ganinuan dhe Aznim Kelmendin, edhe akoma dhe më thonë nuk kemi asë një viktim shqiptar për këtina virusit, ajo është më thonë që të mirë përgjëzuna të gjithë. Isha Allah përfundoj kështu. Edhe do është zotit përfundoj kështu. Remo, një diçka të fundit e di që kesh sigurisht shumë miqë Gjermanë edhe të nacionaliteteve tjera që jetojnë në Gjermani, në këto qytete ku ti ke restoranët. Si po menaxhohet situata jeta brenda këtyre familjeve? A kanë nisur të riorganizohen ata edhe qa po bëjnë? Si po e kalojnë kohën? E dim që janë strikt, i respektojnë koqa shumë regullat e thëllë dhe vetë ma i rrë. Unë me ndaj agronë që Gjermania ka dhonë një shambull. Si me gjimë pandemi, si krejtë Gjermania është një shambull dhe është, dhe të ashtë nuk ka probleme, është mirë të shku puna, krejt disiplinë, dhe më thonë, maksimal, është, që e për këtë puna, këtu është, dhe më thonë, nuk ka krisë që jenë në tjera shtetit që jenë ekstrem të kalu se Italia, Amerika, ose, dhe më thonë, Spanjë. Unë du të apërgjëzoj edhe Kosovën, edhe Kosova është shumë mirë të ju më përmbaj kësaj pandemije, dhe uroj që krejt të kalu në mirë, dhe të kemë sa më pak viktima për kësaj smuja. Urojmë edhe që të përfundoj sa më shpejt. Faleminderit Remo për kohën tuaj, faleminderit për shpjegimet që dhatë për ne dhe për shikuesit. Urojmë shumë suksese.
Faleminderit, të fala shumë edhe suksese, shëndet të gjithë. Shëndet edhe për ju e punë bare, gjithë mira të tremo. Ditë ndim gjerë. Fala shqiptarëve andej. Faleminderit, fala dhe ju shumë, faleminderit. Faleminderit.